Kur'ani dhe rrugët e shërimit të depresionit. 1. Bindja dhe besimi. Rruga e parë që propozon Kur'ani për çështjen e depresionit dhe dëshpërimit është bindja dhe besimi tek Zoti i Madhëruar, mbështetja te krijuesi i çdo gjëje. Ai është i informuar për gjithçka dhe i do robët e tij. Ai është vend mbështetje i përhershëm, ku të gjithë vdesin e vetëm ai qëndron. Të gjithë bien prej problemeve, e ndërsa ai është i paprekshëm, sundues e zotërues mbi gjithçka. Hazreti Aliu, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, thotë: Ai që mbështetet tek Zoti i Madhëruar, atij i lehtësohen vështirësitë dhe për të krijohen kushte më të lehta. Allahu i mjafton kujt do që mbështetet tek ai. Allahu e përmbush me siguri vendimin e tij, dhe për çdo gjë, ai ka caktuar mas. Profesor Carl Jung thot, mos besimi në Zot bëhet shkak i një vakumi të brendshëm, si dhe i humbet kuptimin jetës. Besimi i jep kuptim jetës. Doktor Paul Ernest, specialist në Universitetin Pennsylvania, lidhur me rolin e besimit, thot, faktori më i rëndësishëm i kurimit të të sëmurit nuk janë as ilaçet, as vitaminat e as operacionet, por shpresa dhe besimi. Unë kam krijuar bindjen e plot tashmë, që për kurimin e trupit dhe të shpirtit duhet përforcuar bindja dhe besimi tek Zoti i Madhëruar. Në përtekste fetare, tregohet që besimtari është si një mal i lartë e qëndrueshëm, e vështirësit nuk e lëkundin dot atë. Ashtu si Hazreti Ejubi, i cili qëndroi dhe rezistoi përballë fatkeqësive e mundimeve të shumta, e në fund doli fitimtar mbi të gjitha. Allameh Tabatabi, duke komentuar ajetin 173 të surës Al Imran, e atyre, shokve të profetit, që dikush u tha, populli është tubuar t'ju sulmoj, pra kini frikë. Ajo, vetëm u ashtoi edhe më shumë besimin dhe thanë, neve na mjafton që kemi Zotin e Madhëruar, ai është mbrojtësi më i mirë. Shkruan, e vërteta është kjo, që vënia në veprim e vullnetit edhe arritja në mënyrë triumfale e kërkesave të jetës në këtë botë, ka nevojë për elementët e shkaqet natyrore e ato shpirtërore. Kur njeriu ka për qëllim që të kryejë një punë, shkaqet dhe faktorët natyror e bëjnë atë të gatshëm dhe mes ti e dëshirave të ti nuk bëhet gjë tjetër penges, veç se fakti shpirtëror, si dobësia e përgjumja e vullnetit, frika, hidhërimi, pesimizmi e të tjerë. Ndërsa, pikërisht, po në të njëjtën situatë, njeriu kur ka besimin tek Zoti i Madhëruar, ai vepron sipas shkaqeve dhe faktorëve të cilët janë të pathyeshëm, e në këtë mënyrë, vullneti i tij forcohet aq shumë sa që asnjë më dyshje shpirtërore nuk bëhet më pengesë e tij. Si rezultat, njeriu arrin lumturinë dhe kënaqësinë. 2. Përmendja e Zotit të Madhëruar. Rruga e dytë që Kurani fisnik na tregon është kujtimi i Zotit të Madhëruar. Po, është kujtimi i Zotit të Madhëruar që e largon frikën, problemet dhe ankthet nga zemrat tona. Kujtimi i Zotit të Madhëruar e pakson dëshpërimin dhe frikën që rrjedhin nga pesimizmi për të ardhmen. Përmendja e Zotit të Madhëruar është pranimi i ekzistencës së përhershme dhe të afërme të kësaj qënje absolute në të gjithë vendet e të gjitha kohërat, sepse Zoti i Madhëruar është më afër njerëzit se sa damari për rreth qafës së tij, edhe ai është ndërmjetësi mes njerëzit, zemrës dhe shpirtit të tij. Ne e kemi krijuar njeriu dhe ne e dim që përshpërit atij shpirti i vet. Ne jemi më afër ti se damari i qafës së vet. Dhe ta dini se Allahu ndërhyn midis njeriut dhe zemrës së tij, dhe se tek ai do të mblidheni të gjithë. Kjo afërsi dhe pranie përhershme, e cila lind nga mardhënia dhe dëlirësia e thelbit të gjithë krijesave, mund të krijojë terrenin që asgjë të mos jetë jashtë dijes, fuqisë dhe urtësisë së tij. Prandaj, njeriu gjen siguri që Zoti i Madhëruar është kurdo herë me të,
edhe është në çdo çast mik edhe shoqërues i tij. Lidhur me përmendjen e Zotit të Madhëruar, autoritetet edukative mistike kanë deklaruar shkallë ndarje si për shembull: përmendja me fjalë dhe përmendja me zemër, ndërsa përmendja më e lartë është falja, namazi. Megjithse Zoti i Madhëruar nuk ka nevojë për falënderimet e adhurimet e krijesave të veta, e sidomos të njerëzit, këto falënderime e adhurime bëjnë lëndë e urtësisë dhe e plotësimit të njerëzit. Ato indikojnë njeriu që të arrijë dijen hyjnore, sipas urtësisë së mistikëve dhe shenjtorëve të Zotit të Madhëruar. Njerëz të urtë dhe të kuptueshëm janë ata persona që gjithmonë janë në kujtim të Zotit të Madhëruar. Dhe asgjë, madje edhe problemet e jetës së përditshme, nuk i shkëpusin ata nga përkujtimi i Zotit të Madhëruar. Zoti i Madhëruar e përmend këtë çështje në disa ajete të ndryshme. Si për shembull, njerëz të cilët shit blerja nuk i pengon për të përmendur Allahun, edhe të cilët falin namazin dhe japin zekatin, edhe të cilët kanë frikë nga dita e kiametit. Por ata që e përmendin Allahun duke qëndruar në këmbë, kur janë ulur, ndenjur ose shtrir, edhe që meditojnë për krijimin e qiejve dhe të tokës, duke thënë: O Zoti ynë, ti nuk i ke krijuar kot këto, lartësuar qofsh. Prandaj ruana nga ndëshkimi i zjarrit. O besimtar, mos lejoni që pasuria dhe fëmijët tuaj t'ju largojnë nga të përmendurit e Allahu. Ata që e bëjnë këtë, do të humbin. O besimtar, përmendeni shpesh Allahun, kujtimi i Zotit të Madhëruar, i cili është më i bukuri, më madhështori, më i dashuri, më falësi, më mëshiruesi, njohësi i të gjithë sekreteve, më i afërti. Për një njeri të ditur dhe të urtë, është gjëja që të falë më shumë kënaqësi shpirtërore. Kur ropët e mi besimtar të pyesin për mua, unë jam afër, i përgjigjem lutjeve të lutësit, kur ai më lutet mua. Prandaj, leti përgjigjen thirrjesime dhe letë më besojnë mua për të qënë në rrugë të drejtë. Profetët, imamët dhe shenjtorët e Zotit, ditë e natë, ishin në përmendje të Zotit të Madhëruar, e sidomos të zënë me kryerjen e faljes e namazit. Profeti i Zotit, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, aq shumë kohë kalonte natën duke ju falur Zotit, saqë Zoti i tha atij: Taha, ne nuk ta kemi shpallur Kur'anin ty, o Muhammed, për të të munduar. 3. Ruajtja, garantimi dhe rritja e shëndetit shpirtëror nëpërmjet mësimeve të edukimit fetar, kuptimi i realiteteve të botës, vetë ndërgjegjësimi ndaj ligjeve të sistemit të krijimit dhe vështrimi e meditimi në veprat e Zotit, dorëzimi përballë Zotit të plotfuqishëm dhe mungesa e frikës, e hidhërimit dhe e dëshpërimit. Procesi më themelor i mendjes së njerëzit është njohja. Emocionet, ndjenjat dhe sjellja vihen në ndikimin e njohjes. E vetmja rrugë e lulëzimit dhe sundimit të thelbit të vërtetë të njeriu është zbritja e kritereve të Zotit në të gjitha përmasat e jetës njerëzore. E për këtë, është e domosdoshme bërja e qartë e qëllimit dhe njohja e pastërtia e njohjes në fillim të lëvizjes. Rritja në emrin e qëllimit kryesor të profetëve të Zotit është garantuesja e shëndetit shpirtëror dhe një faktor shumë i rëndësishëm në ruajtjen dhe lartësimin e shëndetit shpirtëror të njerëzve.